Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dhënë si propozim votimin elektronik dhe me postë për të garantuar votën e emigrantëve, e cila do të zgjas disa ditë para zgjedhjeve në Shqipëri. Procesi i regjistrimit të personave që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit propozohet të bëhet përmes aplikacionit të KQZ-s, ku pasi të skanojnë dokumentin e identifikimit, zgjedhësi do të verifikohet përmes imazhit. Më pas, do të shfaqen të dhënat personale të votuesit përmes një formulari elektronik, por përsëri qytetarët e diasporës do të përmbushin një hap tjetër, teksa do të regjistrojnë emailin, numrin e telefonit dhe adresën e banesës ku jetojnë jashtë vendit. Nëse të dhënat janë të sakta, zgjedhësi duhet të zgjedhë formën e tretë të autentifikimit, e cila do të aplikohet sa herë që ai akseson aplikacionin, ku dhe hapi i fundit do të jetë aplikimi për të regjistruar si votues në zgjedhjet e radhës. Për post propozimit për regjistrimin, KQZ dhe gjithashtu dhe hapa se si emigrantë do të votojnë. Pas skanimit të votuesit në aplikacion, në fasha ditore që KQZ do të lërë për votimin e emigrantëve, do të shfaqet dhe fleta elektronike e votimit, ku qytetari do të duhet të konfirmojë zgjedhjen e tij. Pas konfirmimit, votuesit i shfaqen dy QR kod, ku ka mundësi të dërgoj kodet në KQZ elektronikisht ose me post në adresën e institucionit. Me të mbërritur në KQZ me post, kodet që gjenden në zarfa të ndarë, ndajnë fizikisht në dy ambiente të ndryshme kur përpunohen nga stafi ndryshëm, dhe do të dekodohet vetëm QR kodi me identifikimin e votuesit me anë të një skaneri. KQZ më njëherë pas leximit të QR kod për identitetin e votuesit, përmes sistemit elektronik njofton votuesin se vota ka arritur në KQZ dhe do të numërohet në datën dhe në orën e përcaktuar. Në formën elektronike votuesi mund të votojë disa herë, por do të merret parasysh vetëm vota e fundit që ai ka përzgjedhur.